أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Falënderimet dhe lavdërimet takojnë Allahut Azza wa Jall, ndërsa salatet dhe selamat ja dërgojmë Resulullahit alayhi salatu wasalam, familjes së tij të ndritshme, shokëve të tij fisnik dhe besnik, dhe mbi gjithë ata të cilët pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Të dashur vëllezër besimtar, pasi që e mbaruam sjelljen dhe raportin e pejgamberit alayhi salatu wasalam me gratë e tij, me bashkëshortet e tij, inshallah sot e vazhdojmë pjesën tjetër, që është raporti e pejgamberit alayhi salatu wasalam pas bashkëshorteve. Kush vjen? Vjen fëmia jot, vjen ai i cili ti e do më shumë ti. Kështu që ne inshallah sot e fillojmë edhe me këtë inshallah e përfundojmë me këtë ligjërat raportet e pejgamberit alayhi salatu wasalam me fëmijët e vet, me vladin e vet, me atë që zemrën ja ka djeg më shumë ti pejgamberit alayhi salatu wasalam. A kishte mujt dikush me qenë bab më i suksesshëm se pejgamberi alayhi salatu wasalam? A kishte mujt dikush me qenë krenar më shumë se sa me pat bab kanë pejgamberin alayhi salatu wasalam? Dhe më thonë, fëmijët e pejgamberit alayhi salatu wasalam kanë qenë fëmijët më të edukum se e kanë pat babën më të edukum. Fëmijët e pejgamberit alayhi salatu wasalam kanë qenë njerëz më të kënaqë se e kanë pat babën i cili ka ditë mi kënaq më së miri. E dashur vëllezër besimtar, s'ka kënaqësi më të madhe se sa me pat bab pejgamberin alayhi salatu wasalam, e sidomos Resulullahin alayhi salatu wasalam. Do të thonë, kënaqësia më e madhe, kënaqësia kulminante, ajo që spreket prej neve, s'mundna me mri asnjëherë, është që ka qenë pejgamberi alayhi salatu wasalam, do të thonë bab i 7 fëmijëve. E duhet ne çdo njëri prej neve me kuptuar një sen qartë edhe thjesht. Nëse e kupton çka është sen qartë edhe thjesht, detyrimisht prej sot më ndryshe i ke jetën tënde. Nëse në jetën tënde e kupton ti se duhesh me qenë shembull për fëmijët e tu, na lu pyetësh ti veten tënde edhe pyete veten tënde kështu sinqerisht, a jam unë shembull për fëmijën tëm? Fëmia jem, am ka mu shembull, a fëmia jem dikant tjetër e ka shembull? A di se sa është interesante dhe sa është e kënaqshme që fëmia jot më ka i kënaqur me babën. Do të thonë, nëse fëmia është i kënaqur me babën, është një rezultat se ti je i kënaqur me fëmijën tënd. Kur ti si je i kënaqur me fëmijën tënd, do të thonë, ti si je i kënaqur me fëmijën tënd, as fëmia jot nuk është i kënaqur me ty. Do të thonë, ti lip me mësu se fëmijët e pejgamberit alayhi salatu wasalam kanë qenë këtë kënaqur me pejgamberin alayhi salatu wasalam, se është edhe kundërta, se pejgamberi Allahit ka qenë, do të thonë, i kënaqur me këtë fëmijët e vet. E dashur vëllezër besimtar, raportet, do të thonë marrëdhëniet, raportet, sjelljet e pejgamberit alayhi salatu wasalam kanë qenë me fëmijët e vet raporte që i ka dasht edhe i ka dhimbt. Se fëmijën nuk duhet vetëm me dasht, fëmijën duhet edhe me dhimbt, se nëse nuk e dhimbt fëmijën ti e do, kur ta i thoje ti e rre. Po kur e do, e kur ta i ftoje fëmija, ti automatikisht e dhimbt ti se rre fëmijën, po i fol fëmijës se edukon fëmijën. Do të thonë, në kësaj çështje Resulullahi alayhi salatu wasalam i ka edukuar fëmijët e vet. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhi salatu wasalam për fëmijët e vet nuk u përkujdeste veç për nevojat materiale. Do të thonë, nuk e kishte fokusin pejgamberi alayhi salatu wasalam që fëmijëve vetëm ja u bë jetën veç luks. Nuk është këtë qëllimi kryesor që baba lip me pat për fëmijën që t'ja ndreqi shtëpinë, t'ja blej kerin, t'ja rregulloj jetën, ta sistemoj, ta arsimoj. Rregull është kjo nëse ki mundësi, ama do të thonë t'ja siguro aspektin material parët, siguroj edhe aspektin shpirtëror. Pejgamberi alayhi salatu wasalam vazhdimisht fëmijëve të vet, do të thonë vazhdimisht i ka mësuar si lip me qenë me Allahun azza wa jall, si lip me qenë raport me njerëzit, si lip me qenë raport me adhurimin ndaj Allahut azza wa jall. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhi salatu wasalam e kishte një veçori të madhe që shumë prej muslimanëve nuk e kanë, edhe besoj që shumica dërmuese që kjo veçori na mungon ndonjëherë. Resulullahi alayhi salatu wasalam, çysh i dhim ke fëmijët e vet, edhe çysh i doj ke fëmijët e vet, i doj ke edhe këtë fëmijët e muslimanëve dhe i dhim ke këtë fëmijët e muslimanëve. Këtu e nxjerr na një shembull. Me dhim të fëmijën tan, edhe me dash fëmijën tan, kjo është normale se fëmia jot është. Ama mi dhimt edhe fëmijët e tjerë të muslimanëve, kjo është punë e madhe. Do të thonë, ne kuptojna drejt se kur ta dhimbsh ti fëmijën tan, do të thonë ti je ai që baba që e dëshiron Islami. Ama kur ta dhimbsh edhe fëmijën e vllavit tan, fëmijën e dostit tan, fëmijën e koqshijes tan, fëmijën që është në xhami, çysh e dhimbsh fëmijën tan, çatëherë ti e ke në nivel pak më të lartë. Do të thonë se tregon dhëmshuri edhe dashuri karshi çdo fëmije. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhi salatu wasalam e bashkëndjente edhe gëzimin edhe hidhrimin me çdo njëri prej fëmijëve të vet.
ai nuk e bënte vetëm rolin si pejgamber i Zotit, po ai sa herë e vazhdonte edhe rolin sikur një prind që i edukon fëmijët e vet në vazhdimsi. Ai sallallahu alaihi wasallam lundte me fëmijët e vet, ai bënte hajgare me fëmijët e vet, ai mësoi ke fëmijët e vet, ai bajke loja që ndoshta ty të vjen marrë si prind me bohe, çysh ka bërë Resulullah alaihi salatu wasallam me fëmijët e vet. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alaihi salatu wasallam nuk ishte koprac me fëmijët e vet. Ishte i durueshëm edhe ishte i vëmendshëm me fëmijët e tij. Sot një libër është një libër që psikologët, ato që miren me edukimin e fëmijëve, edhe psikologët që e trajtojnë se çysh lipi me fëmia, është interesant se me një libër që botohet në shumicën e vendeve islame, tregohet që sjellja krejt e pejgamberit alayhis salatu wasalam është sikur bazë për psikologët edhe edukatorët. A disa është interesant ty me të pa shembull edhe qafirat. A disa është interesant ty me të pa shembull edhe ato që se besojnë Allahin azza wa jall. Se me pa shembull muslimani pejgamberin alayhis salatu wasalam është se normale, ama me të pa shembull ty edhe qafiri kjo punë e madhe. Do të thonë psikologët që shkruajnë libra për psikologji, do të thonë janë Dale Carnegie, disa autorë të mëdhoj, kur e sheh bazën, e kanë marrë bazën se çish ka qenë pejgamberi alayhis salatu wasalam me fëmijët e vet, çashtu ato e kanë shkruar edhe librin e vet. Do të thonë e kanë kopjuar historinë e pejgamberit alayhis salatu wasalam, ama veç emrin ja kanë ndryshuar. Edhe kjo është me kuptu drejt se kur të hujt e marrin shembull pejgamberin alayhis salatu wasalam, unë e ti detyrimisht lip me marr shembull Resulullahin alayhis salatu wasalam. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhis salatu wasalam u begatu për Allahut azza wa jall me disa fëmijë. Pejgamberi alayhis salatu wasalam i kishte 3 djem. Djali i parë ishte Kasimi, i dytë ishte Abdullahu dhe i treti ishte Ibrahimi. Pejgamberi alayhis salatu wasalam tu 3 çto fëmijët i kanë vdek në moshën që më shumë ti djeg zemra. Dhe va thonë pejgamberit alayhis salatu wasalam, tu 3 djemtë e vet i kanë vdek në moshën kur ti mas shumë ti e do fëmijën Allah i bash në qatë kohë ja ka marrë tu 3 djemtë pejgamberit alayhis salatu wasalam. Dhe va thonë është një mësim këtu për neve që li me kuptu drejt. Shumë është të rënd kur Allah azza wa jall ta merr fëmijën kur i ka 1 vjet e gjys, 2-3 vjet, se bash qatë herë ti ja nis më mësu me fëmijën tanë, Allah i në qatë kohë nëse ta merr fëmijën, një sprov të rënd ta ka çu. Ama kujna ja merr Allahu azza wa jall fëmijën që si moshe, është një dëshmi e madhe që çiki fëmia ka me qenë për kujdesin e pejgamberit alayhis salatu wasalam, edhe inshallah çeket fëmijë që ta ka marrë Allahu azza wa jall ka me qenë dërmjetësi për ty me hin xhenetin Allahut azza wa jall, edhe ti dhe gruaja jote. Pejgamberit alayhis salatu wasalam, Kasimi, djali i tij i ndroi jetë moshën 2 vjeçare. Abdullahi i ndroi jetë moshën më pak se 1 vjet, edhe Ibrahimi alayhis salatu wasalam, Ibrahimi djali i tij do të thonë i ndroi jetë moshën 16-17 muaj. Disa thojnë edhe 18 muaj ka pa. Do të thonë 1 vjet e gjysë pak më tepër se gjysa. Do të thonë në çesi moshe me të provu Allah azza wa jall është bajgini e ndjen e rënd. Do të thonë nuk përballohet let, ama nuk ka pat sprov që ekziston, ka ekzistuar edhe do të ekzistoje që se ka pat pejgamberi alayhis salatu wasalam. Nëse dikush thot që pejgamberi alayhis salatu wasalam nuk është sprovuar me pasuri, është sprovuar me pasuri. Nëse thot dikush që pejgamberi alayhis salatu wasalam nuk është sprovuar me fëmijë, është sprovuar edhe me fëmijë. Nëse thot pejgamberi alayhis salatu wasalam nuk është sprovuar që i ka dek gruaja, edhe aty i ka dek gruaja para se me vdek pejgamberi islam. Nuk ka sprov që muj me përmend, vetë se i ka ndodhur pejgamberëve të Zotit e në krye me pejgamberët e Zotit pejgamberit alayhis salatu wasalam. Sa ato për neve janë shembulltyr se silip me qenë ne durueshëm ka shprovave që i vijnë vazhdimisht besimtarit. E dashur vëllezër besimtar. Pasi që i pat pejgamberi alayhis salatu wasalam 3 djem, tash pejgamberi alayhis salatu wasalam i ka edhe 4 vajza. Vajzat e pejgamberit alayhis salatu wasalam janë Zejnebi, Rukia, Kulthumi edhe Fatimia radhiyallahu anhuma. Krejt këto ishin, do të thonë krejt këto ishin vajzat e pejgamberit alayhis salatu wasalam dhe të Hatixhes. Veç me Hatixhen i pat to 4 vajza. E tregum ligjëratën e kalume që 6 fëmijë ka pat me Hatixhen, 1 e ka pat me Mariam. Do të thonë komplet i ka patën 7.000 pejgamberë islam. Veç Ibrahimin e ka patën me Mariam, ndërsa 6 tjerë i ka patën me Hatixhen radhiyallahu anha. E bia e parë ishte Zejnebi, e cila u martua me Ebu el-As ar-Rabian. Do të thonë kjo vajza e parë e pejgamberit alayhis salatu wasalam u martu. Vajza e dytë ishte Rukia, e cila u martu me Uthman ibn Affanin radhiyallahu anhu. E treta ishte Kulthumi, e këtu tash është Rukia, mbasi vdes, pejgamberi alayhis salatu wasalam ja ka dhënë Rukien Uthmanit radhiyallahu anhu. Edhe mbasi vdes Rukia, pejgamberi alayhis salatu wasalam ja jep edhe vajzën e dytë kujt? Jep Uthmanit radhiyallahu anhu. Do të thonë edhe Kulthumin ja jep mbasi vdes vajza e tij, do të thonë për ta sa është interesante me kuptu se ja ka dhonë 2 loçkat e zemrës njeriu të më të urtë që e ka pa kjo tokë.
Dhe më thonë, Othmani radiallahu anhu njifët ndryshe edhe si kur dhunë në rejnë, posedusi i 2 dritave, se për pejgamberin alayhis salatu wasalam kanë qenë 2 drita, 2 vajzat e tij. Edhe vajzën e 4, Fatimën, e cila ishte më e dashura për pejgamberin alayhis salatu wasalam, edhe që është e njohur botërisht se do të bëhet gruaja e kujt e Aliut radiallahu anhu. Dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhis salatu wasalam i lexuam në emrat e fëmijëve të pejgamberit alayhis salatu wasalam. Edhe e shohna që emrat më të mirë pejgamberi alayhis salatu wasalam u ka zgjedh fëmijëve të vet. Këshyri emrat e njerëzve tonë që ja ofnojnë fëmijëve të vet. Kur Allah azza wa jall ato të gëzumin i fëmijë. Fillimisht falenderoj Allahun azza wa jall. Po kur të gëzoja Allah azza wa jall me një fëmijë, fëmijës tan vënoja emrin me kuptimin më të mirë. Mos ja vëno emrin me modën më të re. Nuk është emri më i mirë që është në modë. Emri më i mirë është ai emër cilin fëmia jot e bërë që e ka kuptimin më të mirë. Sot e kena një problem, se dojnë me pat fëmia jem, du me pas emrin që kërkush se ka. Po s'munësh me gjetë si emri. Pa tjetër e ka dikush me pat si emri. Unë e kisha mendu që emrat më të mirë që ja ka vënu dikush fëmijës vet, është ata të cilët i ka lavdru pejgamberi alayhis salatu wasalam, edhe që e kanë fëmijët e pejgamberit alayhis salatu wasalam. Kulthum, Fatime, Abdullah, Ibrahim, emrat më të mirë që mundesh mi pa ndonjëherë. Dhe më thonë, nësë me këshirë me modernizu çështjen e emrave. Se a disa është interesant se me qatë emër shka e ki ka me thirë nesër Allahu azza wa jall ditën e gjykimit. Me thirë Allahu azza wa jall me një emër që ndoshta edhe kuptimin se ka të mirë, edhe ndoshta ti s'ndjehesh mirë, qysh ndjehet fëmia jo që ti ja ke lënë çtë emrin. Për shembull, leja fëmijës tan emrin Muhammed, leja emrin e fëmijës tan Abdul Malik, leja fëmijës emrin, domethënë leja emrin e fëmijës tan Nemrat që ne lip me qenë krenar, pse mos më jalon fëmijës tan emrin Aisha. Pse mos më jalon fëmijës tan emrin që e kanë pat gratë e pejgamberit alayhis salatu wasalam. Do të thonë ne lip me këshir se nuk është e rëndësishme ti fëmijës tan më jalon emrin sipas modës. E rëndësishme është më jalon fëmijës tan emrin sipas kuptimit mirë, se emri veç një kusht e ka. Emri, do të thonë nëse do më javnu fëmijës tan emrin, veç një kusht e ka, s'ka kusht tjetër. Veç mos të kesh se, do të thonë kuptim të keq dhe mos të jesh kundërshtim me parimet e dinit Zotit. Do në çfarë dush emri leja, ama emrat më të mirë lip mi alon, nëse dojna mu ka njerëz më të mirë, edhe nëse dojna mu krenu me emrat e fëmijëve ton, lip mi alon emrat që ti ki mu kënaqur ta thësh fëmijën tan. Për shembull, s'po duhet përmend disa emra disa vllazni e disa motra kur alon fëmijëve vet emrin, vallahi lip me përdor atë emër një 200 herë derisa ta mojsh mend. Do të thonë se emër emër i huazum për i dikun që ndoshta edhe në Evropën e lartë në gjendje atë emër. Pse se fëmia jem duhet të jetë më uniki, po s'mundet me qenë më uniki. S'mundet, nuk është me rëndësi fëmia me pat emrin unik. Me rëndësi është që fëmijën tan ti me bu unik në vepra. Do të thonë me eduku fëmijën tan që me qenë fëmia më i mirë kur të veprojë dhe kur të jetojë në jetën e vet, t'ia japsh edukatën më unike, e jo vetëm emrin më unik. E dashur vëllezër besimtar, udhëzime, do të thonë profetike në marrëdhënie me bijat e tij. Tash e vazhdojna pjesën tjetër se si ishin udhëzimet e pejgamberit alayhis salatu wasalam me bijat e tij. Muhamedi alayhis salatu wasalam i donte fort edhe i nderonte bijat e tij. Ky është një mesazh për ata të cilët janë begatuar me vajza. Kush e ka vajzën, kanë ka betku Allah azza wa jall me pat vajzë, vallahi billahi e di se çka është komplet dashuria. Do të thonë dashur besimtar, pejgamberi alayhis salatu wasalam e ka një hadith që në shikim parë dhe në dëgjim parë duket i çuditshëm. Thot Rasulullah alayhis salatu wasalam, kush provohet me vajza, do të thonë edhe është i mirë me to, ato do t'i bohen mburojnë nga zjarri. Çka është kjo fjalia kush sprovohet me vajza? Nuk është fjali që mundesh me kuptu drejt e para, kur sprovohet diçka e keqe të vjen. A pejgamberi alayhis salatu wasalam e pa qëllim që kush sprovohet me vajza të ka dhe keqe në shtëpi? Jo, s'është qëllimi ky pejgamberit alayhis salatu wasalam. Dietarët kur e shpjegojnë qëllimin e sprovës që tu është, ku thotë se kuptimi i sprovës këtu është se Allahu azza wa jall dëshiron me pas se si sillesh ti me vajzat. Se kur e kini djalë dy qysh mburrësh, a kur e kini vajzë, ndoshta nuk mbushet zemra plot. Pejgamberi alayhis salatu wasalam do me pas sjelljen tani me vajzat e tua. Do të thonë, nëse ti sprovohesh me një vajzë në kuptimin e drejtë, nëse ti sprovohesh me një vajzë edhe e sheh që Allah i s'po më jep mu djem veç vajza atu më dhon, edhe ti nuk sillesh mirë me ata, do sprovohesh shumë rën. A vajzat janë buroj për babën, edhe për nanën prej kujt prej zjarrit xhenemit. E dashur vëllezër besimtar, ai i cili e ka vajzën, ai i cili ka vajza, edhe jeton me vajzat e veta, sidomos kur është më e vogël, vallahi billahi nuk mundet me ta dhon djali kënaqësinë, edhe dashurinë, sidomos për babën që është e vajza. Vajza ta përmbush zemrën.
Vajza është ajo e cila ti ta raton shpirtin. Akoma qef se kur shkosh në shtëpinë tane, edhe të pret vajza jote kur të ishte në shtëpinë tane. Do të thonë, vajza di me ledhatu babën, edhe di me dash babën, më shumë se sa shka di djali me dash babën. Do të thonë, vajzat janë krenarin syte kujt prindit, së në mos babës. E jo rastisht është hadithi pejgamberit alayhis salatu wasalam, kush i edukon 3 vajza, do të thonë i edukon parimet islame, aja ka fitu xhennetin, edhe i marton normal. Kush i ka pastaj 2 vajza, do të thonë edhe i edukon frymën islame, e garanton xhennetin. Pastaj e pyesin, po edhe nëse e ka një vajzë, pejgamberi alayhis salatu wasalam heq. E ne e dina se kur ka heq pejgamberi alayhis salatu wasalam, vetë e ka pohu diçka tillë. Do të thonë ti me eduku vajzën tane, me shkollu vajzën tane, me martu me një vend mirë, vallahi, billahi, tallahi, është një garancion i mirë për ty që ti me fitu xhennetin e Allahut. Po edhe unë, edhe ti jena nevojlit që me fitu në xhennetin e Allahut azza wa xal. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhis salatu wasalam i martoi vajzat e tij me burrat më të mirë. Kush ishin, do të thonë, bashkëshortët burrat e vajzave të pejgamberit alayhis salatu wasalam? Do të thonë, 2 prej tyre ishin udhëhecit, 4 udhëhecit e drejtë. Othmani radiallahu anhu edhe Aliu radiallahu anhu, burrat më të mirë që ishin në atë kohë në atë zaman. E dashur vëllezër besimtar, baba lip me pat gajlet madhe që fëmijës vet mia xhetën, do të thonë sidomos vajzës vet mia xhet burrin më të mirë. Ama sot është e kundërta. Vajza sot e gjen djalin vet, edhe kur si del mirë mas e i vjen ankohet. Po pse nuk e le që baba me ta gjet ti një djalë të hajrit? Pse nuk e le që baba jo ty me ta gjet atë kismetin tanë që fillimisht baba kam jakshir familjen, kam jakshir prejardhen, kam jakshir këtë punë e pastaj ty ka me dhënë. Do me thonë, mundoju me qenë ti ajo vajza e cila, do me thonë, ki me respektu ligjin e Allahut edhe s'ki me bo mardhënje, do me thonë, s'ki me bo mardhënje jashtë, lidhje jashtë, do me thonë që i bje që lidhjet janë, lidhjet që i ban ti jashtë, pa kurorzim ti i ki haram ato lidhje. Ti pe nis me haram jetën tane bashkëshortore, e po pret pastaj bereqeti Allahut me artë e tja. Do të thonë, nëse dënjani prej neve ka bo lidhje që nuk ka qenë Allahu azza wa jalla i kënaq, le të pendohet te Allahu dhe le të bëjë dua që Allah t'i japë bereqetin, se nuk është shenjë e mirë kur ti jetën tënde bashkëshortore e fillon me atë cilën është hidhur me Allahu azza wa jalla. Do të thonë, kur e lip me mësit, se sot me mësit me bo me lip një çik, thojnë ki pas ka lujt, ki spedika si çka ardh koha. Do të thonë, sot me lip në formë halal, çujin ndoshta edhe budall njerëzit. Çujin se mendojnë se këtë dunjoja ka ndryshu, sot telefonit i zgjidh punë. Po vallahi, bereqeti më i madh ka qenë te baballarët, te babgjyshat e tonë, shkaku që e kanë kshyrë me xhet, do të thonë, bashortën e jetës në formën më të mirë të mundshme, çysh është Allahu azza wa jalla i kënaq. Normal, jo ti me zgjedh me ta zgjedh baba pa e pa çikën, ka kusht e shet çikën, pëlqen çika, këtë rregull, ama jo ti një 5 vjet hejt shpajtë ndjat e mos e me pat një jetë suksesshme, po smunesh me pat. E pejgamberi alayhis salam burrat më të mirë i azhidhi vajzave të veta. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhis salam tash është një pikë për vajzat që me kuptu ma drejt këtë që e thamë para kësaj. Muhamedi alayhis salam e kërkonte edhe mendimin e bijave të veta për martesat e tyve. Transmeton Ata ibn Rabi se kur Aliu radiallahu anhu i propozoi martes Fatimës radiallahu anhu, shkoi pejgamberi alayhis salam te Fatimja dhe i tha, të ka përmend Aliu. Ajo heshti edhe nuk tha kur gjo, atëherë pejgamberi alayhis salam e martoi me Aliun radiallahu anhu. Kur vajza hesht, nuk refuzon, kjo është pranim, është e mirë njohur mirë. Se vajza s'munut me thonë, po valla, po du më martu. Se është mare për vajzën me thonë, po du më martu. Vajza hesht edhe ti e kupton se vajza atu dasht, atë e pranua, ti pëlqy djali. Muhamedi alayhis salam thot, beqaresha nuk duhet martohet derisa ajo vet t'jap leje. E si mund të më thonë t'jap leje, kanë pyet pejgamberin alayhis salam, kur të heshti e di se ajo atu dasht. Vajza është amanet në shtëpinë e babës saj, edhe baba i saj nuk mund ta martojë pa dëshirën e saj. E dashur vëllezër besimtar, baba s'mundet me martu vajzën e vet, do të thonë s'mundet me martu vajzën e vet, pse un po du me dhënë çto. Po s'mundesh me martu vajzën tane kështu. S'mundesh me ia shkatru ti vajzës tane jetën, tu i thon valla unë e ti kam me të martu, dashta as dashte te çkiven. Vajza lip mu pyet, sidomos nëse është beqaresh, lip mu pyet, a do babës, a të pëlqen djali, nuk është marrë me pyet, do të thonë vajzën, edhe vajza nëse hesh ti e shese, vajza atu dasht për mu martu te çaj vend. Po ti s'mundesh vajzën vetë se ki taket unë të martoj. Po ti e marton, po nesër ki përgjithësi para Allahut azza wa jall, pse ja shkatrove jetën vajzës tane dhe martove me Zot. Do të thonë ti lip me pyet edhe vajzën këtë rast. Se jeta e vajzës tane do të vlerësohet nëse ja ki gjetë djalin më të mirë edhe vajzës i pëlqen.
fundja që ajo vajza jote ka me qu jetë me burin e vetë, s'ki me qu ti si babgjysh, nuk i me qu jetë, ose ti si vjerë, nuk i me qu jetë me vajzën, do më thonë, e dikujt, po ka me qu djali jote, ose ka me qu vajza jote. Do më thonë, këshire bashkoj me dëshirën atyve dhe jo me imponimin edhe me dhunën, qysh disa babalar ma herët e kanë bo. Tash, elhamdulillah, ka shumë njerëzit që e kanë kuptu këtë realitet edhe i pysin vajzat e veta. E pejgamberi a.s. nuk e tepronte në mehrin e vajzave ti. Ibn Abasi e citon Ali radiallahu anhu ku thot, u martova me Fatimën dhe i dërguari Allahut a.s. më dha diçka. Pejgamberi a.s. pi thot Ali radiallahu anhu, jepi diçka vajzës teme. Edhe ndalet Ali radiallahu anhu i thot, vallaj kur gjo s'kam. Thot, s'ki kur gjo, thot, a e kia të pazmorën, atë cilën e ma, do me thonë, është një pazmore e cila quhet Hutami, thot, po e kam, thot, atë pazmorën. Thot, jepja që këtë pazmorën, vajzës time si meher. E dashëm dhe besimtar. Që kjo pazmorja, ishte mehri i vajzës pejgamberit a.s. Sot është bo problem të mehri. Sot, babalartë e vajzave i lipin 100-200 lira turke për me, do me thonë, turke për meher. I lip 200 lira të altanit për vajzën e vetë. Mos ja vështirëso se nëse kishte qenë kusht themelor, nëse kishte qenë në diçka që i ashton derin vajzës mehri, pejgamberi alayhis salam kishte lip për vajzat e tij. A mendon se i ka poshtërsu pejgamberi alayhis salam vajzat e tija? Do të thonë mos lip shumë mehr për vajzat e tua nëse dhëndri nuk mullet. Ama nëse e shes është një djalë milioner, lip se ndoshta ai ka mundësi për me t'i dhënë, edhe realisht ka mundësi për t'i dhënë. Ama kur e sheti se një djalë i ri si ka mundësi, ai ndoshta punëtor, punon për 300-400 euro rrugë, edhe ti ja lip 100 lira turke. Po kur s'mund me t'i bëj 100 lira ti? Ai na thot po ka me t'i dhënë. Shkruaje ti ama kurse e vajzës tone. Do të thonë, mundsoje që mehrin e tjesë qatë sa mundësh mi a dhonë, edhe qatë sa mundët mi dhonë djali, që dakorcon, do të thonë, djali edhe vajza, edhe inshallah ta kemë vetëm jetën e lumtur. E dashur vëllezër besimtar, përgatitja e shtëpijave të reja për bijat e tij. Pejgamberi alayhis salam i ka përgatit edhe shtëpijat e veta për bijat e tij. Transmeton Ali radiallahu anhu se kur i dërguari Allahut alayhis salam e martoi Fatimën për Aliun, ai e dha një peck, një jastik lëkurë të mbushur me gjithat palmave, thotë 2 mullin, dore edhe 2 enj. Kjo tregon, do të thonë se pejgamberi alayhis salam e ka lehtësu këtë çështjen se mu martu. Edhe çezi i vajzës nuk duhet me qenë sot luks, sot hasret mu martu çikën tane, sot çezin ta ban 20.000 euro. Do të thonë sot a bot puna e çezit që ti hasret me të rrit vajza, ti lipi me 10 vjet përpara me mbledh parë që mi a bot çikën tane çezin, është bo problem. E dashur vëllezër besimtar. Sot kur martohen çiftet, kur martohet një djalë edhe një vajzë, sot martohet një djalë dhe një vajzë, thot darsma më ka dalë 100.000 euro. Po çudi e madhe është me dalë darsma 100.000 euro. Po kur e këshyr me një anë, ai shkon e ban një porcion që kam i thirr darsë, mi thirr 30 euro e ban porcionin, 1000 darsmor i ban. Kur vjen ai një tortë e blen, këtë torta shkojnë 1000 dinar, ai shkon e blen tortën 1000 euro. Do të thonë, shkon i ban harxhimet marramendse, vjen e ban shtëpinë, do të thonë, jo luks, po për te luksit e ban. Po qështu valla zor të bot, qështu zor i bot edhe milionerit me martu fëmijën e vetës. Do të thonë, mundoju ta bajsh një darsëm thjesht. Unë s'po tham mos e ban darsmën. Bani një darsëm, po bani një darsëm thjesht, mos e tepron harxhimet e darsmës. Se e tepron ti, e tepron fëmija i dytë, e tepron fëmija i tretë, valloj masrena, ti mi pa të thasat e dunjos, mi pa depot e dunjos, me pasuriti nuk dali nëse e këshyna me bo këtë luks. Do të thonë, bane darsën sa ma simbolike, bane darsën sa ma thjesht, sepse shpesh herë darsma e thjesht, ajo thjeshtësia e darsmës është më e hershme se sa ajo darsma që bëhet këtë luks. Se fundja, ti ta njëtën punon mi mletë që ato pare, edhe mi harxhu për një natë, po valla goxha budalli më kanë. Do të thonë, ti ta njëtën tane punon për 100.000 euro mi mletë, edhe mi harxhu 100.000 euro për një natë, valla kjo budallakia që mas shumë ti mundesh me pa njëtën tane. E mas i ti harxhosh 100.000 euro. A menon se kanë me ta dit njerëzit ta? Po vallaj s'ta dit njerëzit. Kimu vërështisë në shpijën tane, edhe kimi ra pishman, pasha Allahin, prej ditës që t'kalin nana kimi ra pishman nëse jarëgjon këtë parët për një natë. Mere mashtruar. O janë martu shumë bura për ati. Mos menon se ti ai sultani pasha i dunjas që i martu, edhe këtë dunjali me marrë vesh. Marto ju, kanë me marrë njerëzit vesh, elhamdulillah sot ka mjetet informimit, mirët vesh i martu, edhe banin i darsëm sa ma modeste, sa ma të mirë, që edhe Allah i t'i knasht, edhe pejgamberi alayhis salam t'i knasht, edhe realisht ti mos të argjysh shumë vetën tane. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhis salam, çiftit të ri, Aliut dhe Fatimët radiallahu anhuma, u adhërën një shtëpi të vogël me njëherë mas shtëpisë.
Çeto shtëpia e Aishës, më njëherë mas shtëpisë Aishës, ka ana perëndimore i ia dha, domethënë i ia dha shtëpinë Aliut radhiyallahu anhu. Në shtëpi të vogël sa më shumë me pa çifti. E këtu e kena një mësim tjetër. Kur baba i vajzës e vajzën e vet, baba i vajzës e vajzën e vet, nuk duhet mi alon kit barën dhëndrit. Me thonë, shka dojnë të bojë dhëndri, mos manin më, unë ja dha shqikën, ajnë e të mirat me këtë pjesë. Këshyre, pejgamberi a.s. E dha Fatimën, ama adhi janë dihmoj, ja dha edhe një shpi. Do më thonë, babgjyshi, në këtë rast, lip minimu dhëndrit, se realisht, djemët e tonë, kur martohen, ose janë fakultet në studime, ose janë më njëherë ma studime e punoj një punë thjesht, pa i smurët me patë edhe shpi me bo, edhe darsë me bo, edhe këtë punë me bo, gjithja pak dorën. Nuk është mare babgjyshi mi ndihmue, kujna vajzës vetë edhe dhëndrit vetë. Gjithja pak dorën edhe letësoja punën, se kur t'ja letësoj shti vajzës tane, kur t'ja letësoj shti dhëndrit tanë, realisht t'ja ke letësu edhe vajzës tane. Kur t'ja letësoj shti vajzës tane, a kishte dash në njoni prej neve vajza jonë me jetun kushtet këqia? Po s'kishte dash, po ndihmoja be, se ndosh aty si babgjysh i ki punë të mirë. I ki punë të mirë, ki punu 40 vjetë, ki pare, i ki martu gati këtë fmit, nuk i argjime të tjera, ndihmoj pak lecoja jetën. Do më thonë, kjo është një mësim që bëhet, shpesh herten e bëhet që babgjysh e këshirë me si tjetër, do më thonë dhëndrin, ha se kine ta bëj e gajlen, e heka unë e për shpijës vajzën. Do më thonë, jo nuk i ki ekti për shpijës vajzën, ti ja ki dhonë një djalit që vajzën tane ka me lumëturu, lumëturia e vajzës tane ka me qenë lumëturia dhe për ty. Po letësoja jetën ty si babgjysh, letësoja jetën dhëndrit nëse ki mundësi. Nëse s'ki mundësi, Allah i të nderoft. S'paku ta kish një jetin e mirë për me ndihmu vajzës tane. E dashur vëllezër besimtar. Festa e dasmës së bijave të tij ishte e thjeshtë. Për shembull, transmeton Burejde se kur Aliu i propozoi Fatimës radhiyallahu anha, Muhamedi alayhi salatu wasalam tha, dasma duhet me pat një festë. Sot që i darsmat e tona, për shembull, disa ilahista që i bojnë darsmat e tona, knojnë ilahia ty për vorin, knojnë të ilahia ty të ka dek nana, por në mënes knohet ajo ty për me ta vështirësu jetën dhe për me të ngjall darsmën tane. Ditën e darsmës tane, ato ti të ngjallin, shka të ngjallin mërzi. Ditën e darsmës mos e menas vdekjen. Ditën e darsmës mos i menas printe tu që kanë dek. Ditën e darsmës li më gëzu se ki festa ditë. E pejgamberi alayhis salatu wasalam kur tha se ka festë, kështu Saadi, do të thonë shoku i tij, u zotu se ka me sill një dele edhe dikush tjetër një sasi gruri për me boni darsëm, për mu gëzu njerëzit. Do të thonë darsma për mu gëzu, nuk ka darsma valla, ti shtekon nana gjallë. Le nanën Allah azza wa jalla ja ka mundsu nanës me jetu me ty edhe e ka bërë caktimin që ti mos me mujt me të martu. Mos e mendo, mos e prish dasmën tane tu mendo negativisht. Mendo pozitivisht ditët e dasmës. Mendo që ta lumturish veten, se dasma për të gëzu, se ta ka mundsu Allahu azza wa jall mu bë prej njësh, mu bë çift, edhe me çat çift ti me pat një losë me shku mas te vazhdimisht. Do të thonë kjo li mu kuptu drejt me këtë çështje dashur besimtar. E Muhamedi alayhi salatu wasalam, mbasi i martoi vajzat e veta, Muhamedi alayhi salatu wasalam nuk ndërhynte me polemikat e vogla, do të thonë mes bijave të tij dhe dhëndorëve. Do të thonë, Resulullahi alayhi salatu wasalam nuk hiken midis mes dhëndrit edhe çikës vet, nuk hike. Do të thonë, kur ishin polemikat, i thash, ja bona, ma boni, nuk hike pejgamberi sallallahu like pak më onësh. E këtu transmeton Sahel ibn Sa'd, do të thonë se i dërguari Allahut alayhi salatu wasalam shkoi te shtëpia e Fatimës radhiyallahu anha dhe nuk e gjeti Aliun aty. Kështu do të thonë shkoi pejgamberi alayhi salatu wasalam te shtëpia e Fatimës dhe nuk e gjeti Aliun aty. Dhe pyeti ku është Alia? O i bie me ku është Alia? Fatimia i tha, e patëm një bela, e patëm një mosmarrveshje, thot edhe kështu dul prej shtëpisë Aliu radhiyallahu anhu dhe sa kthy hala. E pejgamberi alayhi salatu wasalam e thirrën një njeri dhe i tha shko xhema ku është Alia. Edhe ai shkoi e lipi kur e pa, Alia radhiyallahu anhu ka shkuar te xhamia pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe ushtri me flet. Edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam masi e murvesh, shkoi te xhamia e tij. Edhe kur e pa Ali radhiyallahu anhu e pa shtrim për toke, me një hasër i shtrim për toke. Edhe pejgamberi alayhis salam këshire, për mi ja larguat brengën dhëndrit. Shkon edhe ka shpina, edhe ka krahi, edhe ka kryja, ja hek zallin prej tokës është hun, edhe anis, hajde, zgjohu o Ebu Turab. Do të thonë, o baba i tokës, si tu flet tokë, zgjohu. Me këto fjalë pejgamberi alayhis salam, zë kemi thonë, çysh ti çikën tema ke vnua.
Unë ty ta kam thonë çka temë, ja, piskana, shaka ne ti. Domethënë nuk shkoj në mënyrë vullgare pejgamberi alayhis salam. Nuk shkoj në mënyrë që me nënçmu dhëndrin, po shkoj në formë buçë me ka përci situatën. E dashur vëllezër besimtar. Ky hadith, domethënë tregon që pejgamberi alayhis salam e dojë ta krijojë një lloj humori të mirë që mos me vazhdu non stop në probleme, po mi mësumi ka përci punë sa malet. E Muhamedi alayhis salam nuk e pyeti për detajet se çka ndodhi mes Aliut dhe Fatimës, po vetëm këshirke si ta qetësoje Aliun dhe Fatima radiallahu anhuma. E dashur vëllezër besimtar. Domethënë është një hadith tjetër i pejgamberit alayhis salam që e shpjegon domethënë për mosmarrveshjet mes burrit edhe grujës, po këshirne. Me pat mosmarrveshje mes burrit edhe grujës është normale. Ama e dini çka nuk është normale? Nëse mosmarrveshjet ti s'di me zgjidh. Se me pat problem mes burrit edhe grujës shumë normale është. Vallahi, billahi nuk ka çift. Ku do kof në dunja që s'ka pat problem mes atij dhe grujës vet. Nuk ka shanca teorike dhe praktike mos me pat se çati jeton, çati ha, çati pi, çati flen, këtë punë bashkë van. Patjetër e kemi alishun i llaf, patjetër e kemi pat ndonjë problem. Problem bëhet kur ti nuk s'di me zgjidh problemin. E nuk është problem se ti ki problemi në shtëpinë tënde, se çdo kush ka probleme dhe mundohet me zgjidh. Ama problemi është kur ti nuk ki haberin, edhe nuk di çysh mu sill në raste kur ti ki sprova edhe probleme në familjen tënde. Sidomos me bashkëshortën tënde. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhis salam i mikpriste dhe i nderonte bijat e tij. Sa herë që vinte Fatimia radiallahu anha, pejgamberi alayhis salam u ngrinte në kam, para mendone, u ngrinte në kam, e përçafonte, e puthte vajzën e tij dhe ja lëshonte vendin. E dashur vëllezër besimtar, nuk është marrë me qaf, edhe me puth vajzën tane, edhe nëse është rrit ti si bab. Domethënë, mos u banaj baba, unë fëmijën kam distancë fëmija e di ku finin, me fëmijën tani më kanë më i buti. Me fëmijën tani më kanë më i afërti, me fëmijën tani, fëmia jot, edhe nëse 50 vjet i ka bëu, ti i po 70 vjet, apet fëmia jot është. Apet qafe fëmijën tanë. Pejgamberi alayhis salam transmetohet si Amir ke dorën, Fatimës edhe ja puth ke dorën e vet. Kur ja ki puth dorën vajzës tane? Kur ja ki puth ballin vajzës tane? Kur vajzën tane e ki përçafuar dhe ja ki lishu vendin? Domethënë nderoje vajzën tane ditë për ditë. Nëse të ka dhënë Allah azza wa jall vajzë apo dhe djalë, nderoje vazhdimisht se vajza e djali janë për të nderuar. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhis salam i edukonte vajzat e tij që t'i japin sadaka. Transmeton Abdullah ibn Omer radiallahu anhu se pejgamberi alayhis salam shkoi te këshire. Çka hadith është interesant për të kuptuar se në fillim keq kuptohet. Shkoi pejgamberi alayhis salam te shtëpia e Fatimës. Edhe kur e sheh një perdë të zbukuruar, një lloj zbukurimi kishte vënë para dere. Edhe e sheh pejgamberi alayhis salam edhe nuk hin shtëpi. Kthehet. Edhe shkon Aliu në shtëpi radiallahu anhu, edhe e sheh Fatimën, domethënë të mërzit me fort. Edhe i thot çka kjo gryeme, çka kjo Fatime. Thot pejgamberi alayhis salam deri para shtëpisë dhe nuk hini në shtëpi brenda. Edhe nuk e di çka ka baba jem me mu. Edhe në moment Ali radiallahu anhu shkon te pejgamberi alayhis salam edhe e pyet, thot ja Rasulullah, kjo deri te shtëpia, domethënë shtëpia jone dhe nuk i hi brenda. E pejgamberi alayhis salam thot, çat perdën që e keni me zbukurime, që janë i filanit, birit filanës që ka nevojë. Dashur besimtar, a di çka i bie kjo pjesë e hadithit pejgamberit alayhis salam? Pejgamberi alayhis salam nuk i dojke zbukurimet, nuk i dojke luksin kur kojshia jot është u dek për buk. Nuk është e drejti me blekerin 100 euro, e kojshia jot vallaj nuk mundet me qitën, do të thonë gojen e bukës dhe i fund mujt. Pejgamberi alayhis salam e dike pasha madhrinë e Allahut, e dike se kush ka nevojë për bukë. I thoi kjo e Fatime, që shmunesh me maj qatë perdën e zbukurume në shpijen tane, ndërsa kojshia jot, qaj cili ti e ki afer, nuk ka buk me shtin gojen e vetë. Nuk është e drejt ti me bo luks dit për dit. Këtë jetën tane luks, a herën e fundit ki haru kur ki dhanë ti sadaka. Do me thonë, është një shkollë e madhe kjo adit i pejgamberit alayhis salam. Jo se ndalohet për me bo perde, jo se ndalohet për me zbukuru shpijen tane, po mos ban zbukurime te për të në shpijen tane. Dhe më thonë, mos ban vazhdimësi zbukurime në shpijen tane, ndërsa rreth jot, ndoshta edhe familja jote, ndoshta vllavi jot, motra jote, nuk i kanë kushtet ekonomike, ti këshir mi bo 3-4 pushime në 10 vjet, ti këshir mi bo sa ma luksetën tane. Nuk është e drejtë vallah, edhe nuk është traditë e muslimanëve të mirë që me bo jetën e tyve luks, ndërsa rrethi i tij me hekën vazhdimësi. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhis salam i udhëzonte bijat e tij drejt më të mirës kësaj bote dhe të botës tjetër. Dashur vëllezër besimtar,
Një ditë transmeton Ali radiallahu anhu se Fatimja, duke e përdor mullinin shumë me dur, ju kishin forcu shumë dur të Fatimës radiallahu anha. Edhe pas ju kishin forcu dur, kishte shku, do të thonë Fatimja te Muhamedi alayhis salam, edhe i kishte kërku babës vet, për mi apru një shërptore. Po qatë ditë ishte ka në shpi pejgamberi alayhis salam, edhe i thot Aishës që t'i thoje pejgamberit alayhis salam. Mas i vjen pejgamberi alayhis salam, Aisha i thot se kështu më ka thonë Fatimja, e pejgamberi alayhis salam nuk i thot s'ka me t'apru shërptoren. Thot, a do me t'kallëzu diçka që është më mirë se me t'apru një shërptore? Thot, po baba jem, du me m'kallëzu diçka shka është më mirë se me t'apru një shërptore. Thot, thuj 33 herë, dhe më thonë subhanallah, 33 herë, elhamdulillah, edhe 34 herë, dhe më thonë Allahu Ekber, atë cilën e bani jo ditë për ditë. Thot, kjo do t'jese ma e mirë për ty, edhe ka me t'a lecu punën ma shumë se një shërptore. Ka me t'dhonë dhikri Allahu takat ma shumë se shka mundet me t'dhonë një shërptor. A e praktikojna në dhikrim në dhonë takat, a e praktikojna dhikrim veç me buadet. Kur të ishti subhanallah, kur të ishti elhamdulillah, kur të ishti Allahu Ekber, që tu ata livrit paka hiq, apo veç e banë sup, Allah, kjo nuk është dhikr. Thonë, mundu e ma ka dale, subhanallah, elhamdulillah, Allahu Ekber, shqipte e mirë. Thonë, i të adhuru Allah në zëvëgjel. Mësë gut, ani pse muezini thot, hajde tash, elhamdulillah, hajde tash, Allahu Ekber, ti vazhde ti subhanallah në stekisos. Nuk është kiamet, do më thonë, mundoju dhikrin me bo me koncentrimin më të madh se t'jep fuqin jetën tënde. Do më thonë, ta shton fuqin, ti mundesh me pyet, po kjo dhikri nuk është fitness. Pasha Allah, dhikri t'jep, do më thonë, fuqin trupin tën më shumë se çka mund të më dhon fitnessi që mundesh me boti. Po ti ke se praktiku, por s'ta se di. Pyetja ata të cilët e praktikojnë sa takatin ja u jep dhikri. Për këtë arsye, mos e neglizhoni asnjëherë dhikrin në jetën e juve. E dashur vëllezër besimtar. Pejgamberi alayhis salam, për këtë hadithi mund na nxjerrë edhe një shkollë se mësoj ke familjen e vet për e bo sabër. Kur ne e kena mësuar familjen tonë me bo sabër. Domethënë kur e kiti na isprovën shtëpinë tonë, doin me dal me ndesa ta zgjidh problemin. Thuaj familjes tonë në herë kur e keni isprov, ban sabër familje ime, ban sabër grejme, ban sabër evladiem, se Allah azza wa jall ka me zgjidh problemin. Allah azza wa jall ka me prue zgjidhjen e këtij problemi. Mos i gut punë, mundoje në shtëpinë tonë e bo sabër. Në nis muaj krejt spitalet e dunjos. Një grip mi rraf fëmijës tan ti 10 ditë në spital. Domethënë, mundoje pak më mësoj edhe familjen tonë për me bo sabër. Ne nuk po thojna që smuje fëmijën edhe dese fëmija për smujës. Kontrolloj, bani këtë kontrollat, analizat, ama jo ti me bosi qartëm kur ti se puna për një send vogël ti automatikisht me çukit dunjën hava. Për këtë arsye pak ne lip mësu familjet e tona e bo sabër. E dashur vëllezër besimtar. Muhamedi alayhis salam e këshillonte Fatimën që të merrte përgjegjësi për veprimet e saj. Çyki hadith vallai krejt neve na e çartson kit, do të thonë, kit jetën tonë, edhe kit ti nëse mendon se un jam djali Haxhijes, djali Hoxhës, vllavi Hoxhës. Këto mesele kit ti pastron çka hadithi pejgamberit alayhis salam. Një ditë pejgamberi alayhis salam i tha Fatimës: "Oj Fatime, shpëtoje veten tënde prej zjarrit, sepse unë s'mund aty me shpëtu për tek Allahu azza wa jall." Do të thonë, nëse ti bosh banor e xhenemit. Para mendo, pejgamberi Allahut i thotë vajzës vet. Pejgamberi Allahut i thotë vajzës vet, unë s'muj me shpëtu prej zjarrit. Disa tri apo disa burra, apo disa gra thojnë, unë jam nipi i Hoxhës, unë jam djali i Hoxhës, unë jam nipi i Haxhijes, unë jam djali Haxhije. O Mubarek, ti jam se si djali Haxhije kemi në xheneta. Po nuk shkon me emër kjo punë shkon me veprat e tua. Nëse veprat e tua i kije sigur djali i shejtanit, sa dush ti banu djali i Hoxhës. Nëse veprat e tua ti janë ketë në kundërthënie me parimet e dinit të Allahit, ti vallahi djali pejgamberi mu pas kanë ti kishe në xhenem. Do të thonë djemtë e pejgamberit alayhis salam, djali Nuhit, ku është? Se ka besuar Allahin, hin zjarr xhenimit. Këtu nuk shkon kjo punë me prejardhje. Familja ime janë këtë familje hoxhallash, po familja jote këtë familje hoxhallash, ama ti je dallaverxhi. Ti je njeri që nuk e respekton kërkan, ti je njeri që këtë ju ban zullum. Do të thonë, pejgamberi alayhis salam e këshillonte Fatimën se unë s'baj fajde. Ti ban punë nëse do me fitu xhenetin. Ban punë nëse do me hin xhenet. Por ndryshe e humbe edhe xhenetin edhe nemën pejgamberit alayhis salam. Për këtë arsye kjo është shkollë për neve. Mos u kreno me kanekim familje e djali kujt e vajza kujtije, po krenoju me veprat e tua që Allahu azza wa jall me ti pranu veprat e tua. E dashur vëllezër besimtar, Muhamedi alayhis salam e urdhronte Fatimën që të falte namaz natë. Një natë shkoi pejgamberi alayhis salam, shkoi edhe vizitoi Ali radiallahu anhu dhe Fatimën, edhe në moment i veti, a nuk po falni namaz natë? Edhe Ali radiallahu anhu ja kthej: "Ja Rasulullah, shpirtat e tonë janë dorën e Allahut azza wa jall, kur ai dëshiron me na çon neve na çon për namaz natë." Pejgamberi alayhis salam piçësoi fjalie hiç si pëlqeti.
Edhe në moment u quhit s'foli Resulullah a.s. edhe dul, edhe ja nisim i mshue kofshës. Çështja ja nisim i mshu, edhe dyqysh ishte nervoz pejgamberi alayhi salatu wasalam. A dini pse u largu Resulullah alayhi salatu wasalam edhe veç i mshoi kamës? Se në moment Aliu me çket fjali që e tha dashni mu arsjetu. Ja Resulullah, Allah kur do me na çu neve. Që kjo është një mësim për neve. Kur i e gabim ti, mos u mundo arsjetu. Këshire, arsyetimi shpesh hera prej shejtanit. Kur i e gabim thuj unë janë gabim, inshallah kam u përmisu. Inshallah e lut Allahun azza wa jall që gabimin tem më fal. Ama jo ti çdo ditë ban gabime non stop si politiçari mo. Non stop munosh më arsyetu. Bosh, do të thon as i tipi që i je i mirë ka goja dhe munosh këtë, do të thon veprat e tua, mi au boni një farfolie që mos me të pa njerëz që jetin origjinal. Ti ki rënën tane, tash do me botë, do me thonë të vërtet. Që shka thonë Haru Aliu, Allah më shiroft. Nëse një rëjnë e përsëri dit për dit, nesër kimi besu edhe rëjnës tane. Do me thonë, kur ti shgabim edhe dikush thotë, përmisoj se gabim je, mos tuj, jo, unë e kështu, unë ashtu. Thuj, okay, Allah i shpërbleft, unë jam gabim. Pejgamberi alayhi salatu wasalam u nervozu se Aliu dashtu mu justifiku edhe dashti mu arsyetu para pejgamberit alayhi salatu wasalam. Edhe për këtë arsye u largue, do me thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam. E dashur vëllezër besimtar. Ndjeshmëria e pejgamberit alayhi salatu wasalam kur do të thonë te bijat e tij kur ato u nervozojshin. Që ky hadith i pejgamberit alayhi salatu wasalam ku e transmeton min Suar ibn Makramah se Aliu radiallahu anhu i propozoi vajzës së Ebu Xehlit. Para mendo, Aliu radiallahu anhu i propozoi për martesë vajzës së Ebu Xehlit, vajzës së armikit pejgamberit alayhi salatu wasalam. Kur e mor vesh Fatimia çket mohabet, shkoj te pejgamberi alayhi salatu wasalam edhe i tha se atu martue, do të thonë do të martue burri jem me vajzën e armikit tanë, dhe unë nuk du kur qysh, edhe ishte shumë e zemruar në këtë rast Fatimia radiallahu anhu. Edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, Fatimia është pjesa ime, kush e lëndon Fatimën më ka lëndu edhe mu. Edhe në këtë rast shkoj pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe bisedoi me Aliun, e një transmetim tjetër në moment kur e ka një Aliu çka të fjalit pejgamberit alayhi salatu wasalam e ka lënë punën, do të thonë nuk e ka martue vajzën e Ebu Xehlit. Do të thonë e ka hek dorën për u martu prej vajzës e Ebu Xehlit. E dietarët e përmendin disa arsye, unë kam përmend 3 arsye pse pejgamberi alayhi salatu wasalam e tha çka fjali. Do të thonë kush e lëndon Fatimën ka lënduar mua. E para është kjo martesë, do të thonë që kishte mu bohe, e lëndonte Fatimën edhe automatikisht, do të thonë e lëndonte edhe pejgamberin alayhi salatu wasalam. E me lëndu pejgamberin alayhi salatu wasalam një prej gjunave më të mëdha është. E dashur vëllezër besimtar, kjo pikë vlen veç për çikën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, për asnjë vajzë tjetër. Do të thonë kjo vlen special veç për çikën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. E dyta, do të thonë që kjo ishte ajo pika që pejgamberin alayhi salatu wasalam e irritonte më shumë. Thoj ke pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk mundet me qenë me një kuror, do të thonë Aliu radiallahu anhu, vajza ime dhe vajza armikut tim, s'mundet zbohet kjo punë. S'mundet ai që ma lufton ditë për ditë dinin tem, dinin e Zotit tem ma lufton ditë për ditë. Nuk mundet me qenë çaj, do të thonë me vajzën time me një shtëpi ortake. Do të thonë për këtë arsye pejgamberi alayhi salatu wasalam e largoi, edhe arsyeja e tretë është për ta treguar statusin e lartë që e kishte, do të thonë Fatimia te pejgamberi alayhi salatu wasalam. E Muhamedi alayhi salatu wasalam i mbante lidhjet e tij përmes dhuratave. Për shembull, transmeton Ali radiallahu anhu se pejgamberi alayhi salatu wasalam i dha një copë mëndafsh i shtrenjtë është, i dha një copë mëndafsh Aliut radiallahu anhu, edhe Aliu në moment e morë veshi vetë mëndafshin. I tha, jo Ali, kjo s'është për ty. Kjo është për Fatimet. Tash, a për Fatimën, a për Fatimet? Dietarët thonë kur ka thonë për Fatimet në shumës, ka thonë për 3 Fatimet. E para Fatime është bija e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Fatimia e dytë është nana e kujt? Nana Aliut radiallahu anhu. Edhe e treta Fatime, kush është? Vajza e Haxhës pejgamberit alayhi salatu wasalam, çika e Hamzës radiallahu anhu. Do të thotë jepja që këtë sot më ndafshi që të bojnë shamia, të bojnë bulesë për kokë. Edhe në moment Aliu radiallahu anhu ja çon dhurat. Çika, do të thonë çikat, në këtë rast, çdo bab, çikave të veta lip një bo dhurata. Baballarët elhamdulillah që sot bojnë dhurata. Lip një bo çikave të veta dhurata se pasha Allahun. Do të thonë kur ti blen dikujt dhurat, gëzimin i ashton. Do të thonë s'mundesh mi bo dhurata ti çka se do. Armikit tan ai ban dhurata. Pa mush me bo dhurat një got helm. Po s'mundesh mi bo dhurat armikut tan, do të thonë në hedije të shtrenjtë, në hedije që e gëzon. Do të thonë vajzës tane bani dhurata, banu si pejgamberi alayhi salatu wasalam që u bajke, do të thonë vajzave të veta dhurata. Janë disa hadithe për dhuratat, po vetëm këtë hadith do ta përmendim inshallah. Andaj sot jeni ditë Ramazani. Banu burr sot, si dish pi xhamie, nëse ki çik, banë një sot kam ia blin një dhuratë çikës teme dhe kam ia çuar në shtëpi. Shko gëzojen këtë ditë Ramazani çikën tonë.
Gëzoje, nëse i kitë vogla, gëzoje me na i lojnë të vogël. Nëse i kitë mdoja, blej, do më thonë, dëni sen simbolike dhe qëja vajzave tua. Thuj që këtë dhurate e kije, se ndo gjuman ligjerat, se pejgamberi alayhis salam ju ka që qikave të veta dhurata, edhe unë po dum ju dhon juve dhurata. Po dum i përngjajt pejgamberit alayhis salam, qysh ishte pejgamberi alayhis salam me vajzat e veta. E dashëm vëllezër besimtar. Pejgamberi alayhis salam u mërzit fort me vdekjen, e këto janë pikat e fundit, me vdekjen e vajzave ti edhe demve ti. Krejt fëmijët i vdiqën pejgamberit alayhis salam derisa ishte gjallë përveç Fatimës. Do të thonë njëri më i sprovuar në historinë e njerëzimit është pejgamberi alayhis salam. Ndjenja më e rëndë e tregon parit që është me dek fëmijë, dhe pejgamberit alayhis salam i vdiqën 3 djemë dhe 3 vajza, edhe Fatimja më një herë pas vdekjes pejgamberit alayhis salam pas 6 muajve do të vdes. Transmeton Enes ibn Malik se kur bija pejgamberit alayhis salam Ummu Kulthumi ndroi jetë, ai e pa atë, do të thonë, këshire, në këtë rast Enesi e ka pa pejgamberin alayhis salam, do të thonë me lot në sy. Ju ka thënë zemra. S'mundet me dek fëmia dhe ti mos me 30 pikë lot. Nuk ka shansa teorike me dek fëmia edhe ti mos më mërzit, është ndjenjë e rëndë. Edhe kur e pa pejgamberin alayhis salam, pejgamberi alayhis salam këto lot nuk i kishte lot dëshpërimi, edhe lot zemërimi karshi caktimit të Allahut. Pejgamberi alayhis salam ishte i kënaqur me çdo caktim të Allahut azza wa xal, po këto lot ishin lot mëshire. Se zemra e pejgamberit sa ishte komplet mëshirë, e loti i tij ishte mëshirë dhe dilke prej synit. E dashur vëllezër besimtar, e tash është edhe vdekja e dytë, e morëm një vajzë dhe një djalë për e marrin, është vdekja e Ibrahimit alayhis, do të thonë Ibrahimit birit tij. Transmeton përsëri Enes bin Malik se shkuam te pejgamberi alayhis salam në momentet që po i ndronte jetë djali i tij, atëherë pejgamberi alayhis salam ishte duke pa fëmijën e tij duke e dhënë emanetin, që Allah azza wa xal mos e sprovoft asnjëri prej neve me kësi sprove. Do thonë është sprove e rëndë që zor përballohet, e shifte fëmijën e vet para fytyrës duke e dhënë emanetin, edhe çonte pejgamberi alayhis salam, e kur e pa, do thonë Abdurrahman ibn Aufi i tha, ja Rasul Allah, a edhe ti po çona? Thot, o ibn Auf, thot, edhe unë po çaj, thot, se thot, do të thonë kjo pjesë e zemrës është edhe këto lot që i nxjerr, unë jam pjesë e mëshirës, edhe e that fjalën që çdo njëri ndoshta e ka dëgjuar një herë, syri loton, do të thonë zemra pikëllohet, edhe ne nuk themi përpos asaj që Allahu azza wa xal është i kënaqur me neve për fjalëve tona. E pejgamberi alayhis salam tha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, te Allahu jemi dhe te Allahu do të kthehemi. Andaj dashur vëllezër besimtar, kjo ishte shkurtimisht, do të thonë raporti pejgamberit alayhis salam me fëmijët e tij, ku lutem Allahun azza wa xal që të na mundsojë gjithë secilit prej neve që t'i përmirësojnë raportet e tona me fëmijët e tonë. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.